Mirëmbrëma, shikues të nderuar, dhe mirë se vini në transmetimin e drejtpërdrejt të takimit ndërmjet të Trepçës dhe Pejës. Cockfield Junior deri fund. Në devërtim, Smith Pranti, Hajrizi, bukur me lëvizje. Trati bën mirë, por nuk shënon. Çallako, vetët i pavë buluar për një çast e është mjaftueshëm për të. Dardan Berisha kundër Amin Hot. Berisha, çfarë pasimi i bukur për Çallakon. Ky i fundit për dhjetë. Buzëvjese fundore. Vetëm Dardani e pa ato, çfarë pasimi i bukur. Hot. Do të gjuhej për treshe, ka gjuhej një herë, nuk ka shënuar kësaj radhe. Shënan. Amin Hot. Kësaj radhe, tërhek dyletar, Sami Zekici, gjuhën për treshe është i mirë. Nuk e deshten. Cockfield blokohet, Monstroza e blok nga Maxwell. Pikët pranohen nga Gordon dhe do të kemi edhe një ekstra gjuhej të lirë. Mekaj. Çallako do të shkoj dhe në fund, jo pasimi është fantastik. Wow. Çallaku, Gjuan, Shënan. O, bloku nga Gordon, daj Smith është monstruoz, në në tjetër, ka foul, and one. Erdem shkon djetopin për Hendrik Sirkoj, cili Shënan, duke mbajtur atë mbrapa shpinës. Erdem në në tjetër, i guximshëm, shehu, huti në mbrojtjën e Trepçës dhe reagomi njëherë banka. Nga i cili thënë të drejtë nuk imi dëgjuar shumë në këtë ndeshje, se po kjo dhere me tani, Gordon! Erdem, do të aprovoj fatin aje dhe këti busqish fati. Ku ishte mbrojtja e Mitrovicasve? Cockfield për Sami Zekicin. Ilter, Hendrik Sirko, është i saktë. Agio, me top të ndërprejë, shtynë topi para për Drillon Arizin, por menë që do të ndalë hovin, pasi që ishte i vetmua në solme dhe kjo i shpërblehet. Agio, Zekici, është i saktë, Sami Zekici. Agio, Gjuan, nuk shënon, nuk ka nevoj. Andrew Gordon. Blackshear kërkon topin, një është Sami Zekici për të avullosur fatin e kësaj ndeshjeje. Erdem, gjerë jashtë për Dardan Berishën, e cili shënon më në fund. Sirko dhe këtu përfundon gjithë shkatë ndërur shikues. 83-66, Trepça fiton në